para alisht kur kryeministri Kurti ka dal edhe e ka thon ta themi një mendim të ti për Ivanovicin tashmë. Ne kemi pas parasysh që realisht konteksti do zhvillohet në këtë mënyrë siç po e thua ti. Pra do të ketë ka mënyrë tjetër, ka mënyrë tjetër se si trajtohet kjo? Po ka mënyrë tjetër sepse hajde cila është për shembull? Realisht ajo çfarë ka dosh të tregoj Kurti është kjo që Oliver Ivanovici është vrarë drejt për drejt prej Serbisë dhe në fakt ajo çfarë lëviza ndosje po dëshiron me vun pa kove të fundit është në kontekst të dialogut Serbi-Kosovë. Dhe Oliver Ivanovici për vedendosjen, por edhe për Kurtin nuk ndryshon në aspektin të kaluarës së tij, pra është një kriminal lufte, madje i dënuar prej institucioneve tona të drejtësisë, i cili ka vujt dënimin, dhe natyrisht që për ne nuk është i pajtushëm. Mirë po, për sërbët cilët jetojnë atje, me gjithat, ka shprej të athemi kundështin e ti ndaj lista sërbskës dhe ka qenë të athemi njoni prej atyne që ka pru një farë pluralizmi. Ta shtë që ka ndodhë? Në ndërko, në Bruxelles është kriju një list e vetme sërbska e cila pastaj është dirigju drejt për drejt prej Beogradit. Kretë konteksti i zhvillimit edhe këti diskursit të kryeministrit Kurti është me i vu në pak të themi plasaritjet, mendimet ndryshe të realisht kësoj linje zyrtare sërbe e cila zhvillohet për mes lisës sërbska. Dalim, zoti Rejqe, se shte edhe zoti Ivanovic, kur ka qenë gjallë, ka qenë sekretar shtetëror në Ministrinë për Kosovë, ta është të quajtë në Ministrinë për Kosovë, pra, ka qenë edhe ai dirigjuar nga Beograd, vetëm ka qenë me një pjesë tjetër, me pjesën opozitare. Dhe në ndërkohë, nëse është një pyetje një gjë e tillë, pse atë nuk i është referuar dje ti thuhet kriminal lufte Ivanovicit? Po, është ai është kriminal lufte. Po pse të kujtohet një kriminal lufte? Po, a bën me spjegu pak, se unë isha aty e dhom, pse të kujtohet? Duhet kujtohet. Tani nuk po e kuptoj pse të kujtohet një kriminal lufte. Cilë kriminal lufte kujtohet? Po tash ja bën me mallon. Natyrisht. Natyrisht. Po, tashti, një kriminal lufte kujtohet, sepse jemi në fazën e dialogut. Unë nuk jam prej aty në deputetve cilë ju e dini vetë, unë vi përbollim këto me mendimet e mija, i qesë, me matoshin, me gjithë, edhe nuk e kam atë problem. Po, dhe për këtë e keni një respekt veçan. Për ndirë shumë. Dhe tashti, qka? Krejt ajo qëfar po themon është kjo. Kurti, si kryeministër, në fazën ku është Kosova, realisht e ka një përqasje, ta themi politike, ku dënë të regoj që Serbia ka vrarë edhe njerëzit, ju po thoni, Serbia ka pasë ndikim të aji, unë nuk po them që nuk ka pasër. Jo ndikim, a i ka punuar për Serbin? More, unë nuk po e them të kundrë të në kushtrim, apo kuptën, unë po e them që Serbia e ka vrarë ata, apo? Nuk e di me e ka vra Serbia, se nuk është përgjëtuar, sepse dojdorë shqiptari nuk e ka vra. Dhe tashti, në ndërku, kryeministri Kurti ka dole aty me një video, sepse këtu realisht përflasin edhe për integrimin, që sot edhe një deklarat shtjes, ta që integrimi sërbën në Kosovë realisht ka qenë maskë. Dhe këtë e qëfar një dëshirojmë të abojmë është që të ndodhë për një mendë. Pra, shtëpia e cila është ndërtu prej letrën kuptimin e komunave veriore me shumitë sërbe, integrimi i rejshëm i sërbe mbranda komunitetit shumitës, duhet bëhet, dhe natyresht kjo nuk duhet bëhet në direktivat e Beogradit, mirë po kjo do të bëhe si pas mënyrës, të themi, standarde institucionale dhe konvencionale të institucionave tona të Republikës. Pra i bje që kjo deklarate Kurtit edhe kjo ndryshim që dimi nuk ka qenë gaf. Jo, ka qenë e qëllimshme. E qëllimshme për ti integruar sërbët e para, e dyta. Edhe për të mos luajtur teatro që gjëra se për integruar. E dyta, e dyta. Nuk ka asë një loj distancimi prej asoj që Ivanovic ka bërë në Kosovë. Ajo është një kriminal lufte. Këtës edhe sot të thotë kryeministri Kurti. Mirë po, se tha aty në video. Mirë po, veç pak lukëm. Aty e kurseu pak. Po, edhe unë jam bre, unë jam i subjektit, ku është kryeministri Kurti, edhe sigurisht kur vi këto, unë vi me argumentet e lëvizë e ndosja të kryeministrit Kurti. Nesër e thotë. Betëm kryeministri kur e thotë,
Edhe kur thot një deputet dallon zoti. O, shumë e qartë. Mirë, po tashti u ka marr këtu për me realisht me mbrojt qendrimin e subjektit tim, edhe të kryeministrit Kurt edhe natyrisht që në emër të subjektit tim. Në emër të subjektit tim flasun. Po, po. Nuk mund të flas në emër të kryeministit, po nëse duhet dikush të flas, flas prapun. Tash çka po them unë? Është kjo që kjo temë e cila është padrejtisht është bërë shumë e madhe në pra qëllimi po bëhet për ta dëmtuar zotin Kurti. Po sigurisht, sepse megjithatë kushtrim, nëse e vrenin në video, tash ti ndoshta kryeministri Kurti nuk mund ta thotë këtë gjë. Ajo e Kurtit në opozitë apo e Kurtit pushtet? Jo, jo, kryeministri, po të dyjat. Të dyjat. Okej. Kryeministri Kurti nuk mund ta thotë këtë gjë, mirë po, unë megjithatë un po e shpreh atë që e lexoj. Po. Kjo është megjithatë është fozë, ta themi, strategjike zotri Kurtit ku dëshiron ta çojë nivelin e dialogut. Me një të vdekur ku ndomohon me integruse. Jo, absolut. Me tregu që Serbia, lista serbska dhe faktor të tjerë të cilët e kanë shantazhuar pothuajse që disa muaj veriu në Kosovës edhe Republikën e Kosovës. Mënyrën se si vepron, vepron në përmes vrasjeve, që shtu e ka vra Ivanovicin, e ka vra Gjingjicin, e shumë politikan gjatë historisë vetë. Ta zotri Kurti dërë me të regu dalimin politik të disa sërve të cilët kanë qenë më përpara, të disave sot, për shamull, një ministri që e kemi këtu, edhe të listës sërbska. Pra, sërbët nuk janë të një linje politike, ta themi, që shmendon Beogradi zyrtar, lista sërbska, por ka dhe mendimet të tjera. Po, mendim tjetër është sot i këtyre, për shembull i zonjës Trajković dhe zotit Rashi. Dhe më sarroni një gjë, zonja Trajković, për mua, absolutisht për mua, edhe në të kaluar në vetë ka pas shumë mendime destruktive për Kosovën. Mirë po, në kontekstin e sotëm, ajo realisht është mbranda institucionit të Republikës së Kosovës dhe jo rreshëm, por për një mend, në mënyrë konvencionale, e ka pranuar integrimin si mbranda... Politikan.